Po, këshyr unë ta bëj një poll tash në chat. Ti na a je tu më shiku? Jo, s'jam të të këshyrë, pasha zotin. Se qati më ka të zeke qatën do dhe ne ka ti, unë s'jam kohë të të këshyrë. Hajde, qa po do me bo poll, a me talon indeks apo jo, apo? Po de, do është ta me bon krejt po thojnë po. Krejt, edhe të qati jam po thojnë leja, leja, leja. Hajde, fuck it, shko mere. Shko mere, shko mere. Shko mere, please, Taulant mos më bo stila, please. I ku ble me lek pasha zotin, bro. Shko mere. Kur se bëj këtë gjest. Shko mere, shko. Shko, janë, so veta janë të te 6000 veta. Shko mere, mere indeks. Mere, bëne bozën edhe tani të marrë. Qoti, veç pi juve pi alo, edhe pse Taulanti më duket super djall. Mere Taulant, mere bro, qetu njejt janë. Po këto që ti to straperitat Kot janë kot, veç i kum qit për mu duk trip. Kot janë. Oh, fare pi vjen. Më Fare herë pi vjen. Pa gëtitëm më njerë se po të me se qysh po fol ky. Ngane, qati, ngane. A mo dje, a dje i kum post 3 strawberry, e kum post edhe një gold. Po, a? Po, njënin e shita. Bëne bozën. Let's go, Taulanti! W bro, man, fun. Let's go! Se janë për youtuberave i parë. Strawberry elephant. Ti në YouTube, Me thonë për youtuberave që e kum bo me strawberry.